Pylli i sodës është përfshirë këtë të diel nga flakët. Zjarri ka përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme në pjesën malore poshtë pishave. Punojësit e zjarfikësve vijojnë punën për fikjen dhe izolimin e vatrës së zjarrit, e cila aktualisht është aktive. Siç duket edhe nga pamjet, zjarri përhapet i ndihmuar edhe nga era. Ndërkohë shkak i zjarrit dyshohet se ka qenë pakujdesia e banorve, por edhe pushuesve që bëjnë barbecue në pyll. Ndërkohë një situatë e ngjashme paraqitet edhe në Devoll, ku një sipërfaqe prej 5 hektarësh të mbjell me frutikultur dhe bazë ushqimore. Për blegtori në fshatin Baban është përfshirë nga zjarri. Shërbimi zjarfikës ka ndërhyrë për të vënë në kontroll të 5 vatrat e zjarrit, të cilat rrezikonin të përhapeshin edhe në pemtoret e tjera. Dëmi që shkaktoi zjarri janë të konsiderueshme, ndërsa policia dyshon për zjarrvënie të qëllimshme.